Mirë, i kthehemi sërish në studio pas hapësirës muzikore dhe sigurisht si shpat dhe intron do të shkojmë me shtypin e ditës për sot dhe do të shohim disa për gazetave kryesore në vend. Do ta nisim me gazetën e parë me temën. Europianët janë të prerë, qeveria është legjitime. Rama s'ka arsye të dorëhiqet. Mesazhet e forta të eurodeputetëve për opozitën shqiptare. Fundi tragjik i Etem Haxhi Ademit, babait të tragjedisë shqiptare, shkrim në faqen 10 dhe 11 të kësaj gazete. Vask Koleci, si i pushkatonim të pafajshmit me gjyqet të sajuara në faqen 11. Nga mero baze, opozitën nuk e dëshpërojnë kritikat, por negociatat në faqen 8. Alfred Peza, tangoja e Ilir Metës dhe heshtja e presidentit në faqen 9. Nga Andi Bushati, pse po reshtin kudo partit tradicionale shqiptare dhe nga Benandoni vetëm djegje e mandateve mund të shpëtoj reformën në drejtësi, shkrim në faqen nëmër 9 të kësaj gazeta. Pra pas skenat e takimit të tensionuar, Monika Kryemadhi thot vetëm një fjalë, duam ndrim pushteti, po se kuptoni këtë është problemi juaj, deklarata e Knut Flenkestein. Deputeti i Partisë Demokratike, letër qytetarëve, ju jeni turpi vetë, ku do këndodheni, na kërkoni falje dhe arrestoni diku aty në fund të protestës tonë dhe mos dëgjoni ambasadat. Nga i papuni me hamër që terrorizoi Myslimshyrin, 3 kandidatë të Lulzim Bashës, kush janë të proceduarit nga policia. Në faqen 7. Përfunduam me gazetën Tema për shkuar me një tjetër të përditshme, do t'jetë gazeta Sot, soti do t'hapet me krye artikullin. Flenkestein plas bombën gjatë takimit me shoqërinë civile, akuza Berishës se nxitet nga rusët për të destabilizuar vendin, e konfirmon edhe ish kryeministri. BE hap rrugën për largimin nga politika të Berishës, Bashës dhe Kryemadhit, s'duhet qeveri tranzitore, parlamenti do të vijojë punën me emra të rinj. Brukseli vendos vijën e kuqe familjes së presidentit, Flenkestein i zhgënjur me sjelljet e Kryemadhit, zonja e parë po bllokon negociatat. Rihapet gjyqi i shekullit, Izet Haxhia përballë Berishës me prova të reja për vrasjen e Hazem Hajdarit, ja gjyqtarët që do të shqyrtojnë çështjen Hajdari. Rriten çmimet e tarifave celulare për ofertat, paketat ditore dhe javore, bëhen 50 deri në 70% më të shtrenjta. PD dhe LSI drejt shkrirjes, 11 kandidat pasardhës gati të pranojnë mandatet e deputetit, ndërkombëtarët nisin lobimet. Shuplaka e eurodeputetëve alarmon lëvizjen socialiste për integrim, Kryemadhi dhe deputetët sulme dhe fyerje ndaj Flenkestein nuk tërhiqen nga skenarët e dhunës. Balla dhe socialistët shpërthejnë ndaj Metës dhe Berishës, ata fshihen pas skenarëve destabilizues, SBA dhe BE nuk i duan. Vetingu prek këshillin e lartë të prokurorisë, apeli shkarkon nga detyra Antoneta Sevdarin të rrezikuar edhe 3 të tjerë. Pavli Sallata, investimet e varfra po rënojnë institucionin e artit, Ministria e Kulturës nuk bashkëpunon me artistët. Koment dhe analizë nga Inver Cakaj, na duhet një qeveri për të mbrojtur kriminalët, dhe nga Erion Mezini, letër e hapur për kryeministrin e ardhshëm, nga Florim Zesha, jo marrëveshjes për zhbërjen në shtetit. Tek pjesa e dosjerit, në këtë gazetë do të gjeni cia zbar detajet, ja kush ishin favoritët për të marrë drejtimin e komunistëve përveç Hoxhës, nga Omer Nishani e Sejfullah Malishova tek Koçi Xhoxha. Më falni. Përfunduam me gazetën Sot për të shkuar me të përditshmen Shekulli, gazeta Shekulli do të hapet me krye artikullin Sanatoriumi 1.7 miliard lek për kondicioner, tenderi pas një lloj gare. Si u përjashtuan nga gara, 4 kompani për tenderin e paracaktuar, abuzime për sistemin e ngrohje ftojes në spitalin Shefqet Ndroq. Delegacioni, Flenkestein, takime me kandidatët e listës, bisedë me një nga kandidatët e LSI-s që është shprehur kundër bojkotit, mandatin mund ta marrin 11 emra nga lista e PD-s dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Doktor Alma Cani, mjekja, nëna dhe foshnja vdesin nga gripi në kryeqytet, në sanatorium. Sajmir Tahiri, akuzat e prokurorisë për mua si të Aldo Barec, ish ministri i brendshëm, njihet me akuzat për trafik droge, drejtim rrjetit të strukturuar kriminal dhe korrupsion. Anri Sala, muzik dhe fantazma në kështjellën e Rivolit.
Europa nuk duhet ta braktisë Shqipërinë, është një koment nga Koço Kokdhima i publikuar në këtë gazetë për sot. Të tjera shkrime, eurodeputetët e Parlamentit Evropian u vënë kryq kërkesave, opozita po gabon. Hipoteka 600 emra që marrin tapit në kryeqytet. Personat do duhet të tërheqin dokumentin në zyrat e hipotekës në Tiranë, emrat në radhë pasi kanë marrë lejen e legalizimit nga Aluizni. Përfunduam me gazetën Shekulli për të shkuar me të përditshmën tjetër, do të jetë gazeta shqiptare. Ajo do të hapet me krye artikullin Hipoteka 600 familje që marrin certifikat pronësie, ndërtimet pa leje, emrat në Tiranë që marrin tapit dhe shtëpit. Personat që duhet të tërheqin dokumentin në zyrat e regjistrimit të pasurive, sipas parcelës së legalizuar, nuk mund të kalojnë në hapësirë më të madhe se 3 fishi ndërtimit. Eurodeputetët hjodhun konsensus, Basha integrimi, derën e mbylli krimi. Kryemadhi, Shqipëria është e shqiptarëve. Krerët e Partisë Demokratike dhe LSI-s kundërshtojnë qëndrimet e eurodeputetëve, u fol me gjuhën e Ramës. Tahiri zyrtarisht në akuzë, vendimi është i turpshëm, deklaron ai. Ish ministri brendshëm akuzohet nga prokuroria për grup kriminal dhe trafik droga. Jam i dyti që do gjykohen pas Aldo Bares, procesi është politik, ka deklaruar Tahiri. Ekzekutoi gjyshin me plumb pas koke për para, arrestohet 17 vjeçari në Vlorë. Dëm shpërblimi të përndjekurit, emrat në listë dhe dokumentat që mungojnë në dosje. Zbulohet kontrata e landfillit të Sharrës, kontrata shtesë është abuzim. Udhëtaria amerikane, ambasada, keni kujdes që të mos paguani për asgjë. Kuvendi heq emrat e opozitës nga faqja zyrtare, ngel Koka dhe Muslim Murizi, vendimi i fundit. Tek pjesa opinioneve ditës do të gjeni nga Arsim Sinani, po vjen pranvera shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Nga Ilir Kalemaj, me vepra, jo me fjalë për diasporën. Përfunduam edhe me gazetën shqiptare për shkuar me një tjetër të përditshme, do të jetë gazeta Panorama, ajo do të hapet me krye artikullin. Ndryshon skema, gati ligji i ri, sa do rriten pensionet. Më falni. Sa ndikon skema e pensioneve në fshat nga ndryshimi i ligjit, kategoritë që penalizohen dhe si mund përfitohet një pension i lartë. Përgjime dhe prova të reja nga Italia, Mali, Zi dhe Greqia zbardhen 4 akuzat për Samir Tahirin, prokuroria i komunikon akuzën për trafik droge dhe grup kriminal ish ministri të komanduar nga krimi dhe politika. Basha, mos kërkoni nga ne atë që nuk pranoni për popujt tuaj, delegacioni Parlamentit Evropian rrëzon kërkesën e opozitës për qeveri tranzitore, ku vendi është legjitim. Fuga tjetër letër ministres Shahini, zgjedhjet në 24 maj, puç i Gjinushit për të marrë drejtimin e akademisë. Plehrat, koncesioni i Sharrës si u shtua gjoba e kompanisë. Në Vlorë, gjyshi e kapi duke vjedhur lekët, nipi e vret me plumb në kokë. Historia e rrallë, vëllai dënon motrën kushërir të Enverit me 10 vite burg, rrëfimin faqe 20-21. Tek pjesa e komenteve do të gjeni për sot, Fleckenstein do të besht kur të këndoj Dako nga Desada Metaj, më falni. Mandatet janë të qytetarëve nga Bartspahia në faqen 19 kryshkrim. Përfunduam edhe me Panoramën për shkuar me një tjetër të përditshme, është gazeta Mapo. Mapo do të hapet me krye artikullin Plumba mbi gjyshin, vrasja tronditse në Vlorë, zbardhet dëshmia e nipit. Unë të rrita pse ma bën këtë, ishin fjalët e gjyshit para se nipi Vangel Kaplani ta qëllonte. Vetë 16 vjeçari ka treguar në polici bisedën e fundit që pati me gjyshin e tij përpara se t'i shtinte me pistolet pas koke. Delegacioni Parlamentit Evropian kritika opozitës dhe thirrje për dialog, mesazhi 7 përfaqësuesit e Parlamentit Evropian kërkuan unitet politik dhe bashkëpunim për çështjen madhore të hapjes së negociatave të vendit tonë me Bashkimin Evropian. Intervista Malaj, duhet më shumë punë reale se sa dalje televizive. Qeverisja, a nuk është korrupsioni galopant një arsye për largimin e Ramës? Shëndet faqe 19, fizioterapisti, terapia në ujë për astmatikët, sëmundjet reumatizmale dhe dhimbjet e kurrizit. ISHP, 9 nga 10 persona me kancer të mushkrive janë duhampirës në Shqipëri. Të tjera shkrime është nga Berat Buzhala në faqe 7, taksa nuk duhet të hiqet, ja arsye. Do të fjalë për taksën midis Kosovës dhe Serbisë.
Kapllogrami që tërhoqi në Tiranë kur rrëzoi muri i Berlinit nga shpëtim Çavushi është një shkrim historik që e gjeni në këtë gazetë. Përfunduam me mapën përshkruar me gazetën Telegraf. Telegrafi do të hapet me kryeartikullin "Puset në Vlorë dhe tec në Korçë. Vdekje e paralajmëruar për qytetarët". Greqia kërkon të mbyll tecin e Qymyrit në Kastoria për të zvogluar helmin degëprurës për banorët e saj. Ngritja e tecit në Korçë, që do të djeg 700 milion metër kub metan, do të furnizojë Greqinë, por do të shkaktojë edhe sëmundje kanceroze. Eksperti Velaj ja situata alarmante në Gorisht, Kocul dhe Amonik të Vlorës. Analistët kryqëzojnë emisarët e Parlamentit Evropian, Forum, Lubonja, Mustafaj, Çavo, Nazarko dhe Shkullaku. Eurodeputetët kanë interesa korruptive, Shqipëria drejt autokracisë, shkoa për qeveri tranzitore, profesori Fuga, votojmë si në ferr, as pak si në demokraci. Të tjera shkrime në këtë gazetë, eurodeputetët kundër opozitës, emisarët e Parlamentit Evropian të perëndimit apo të lindjes së largët, ja reagimet dhe dokumenti 5 eurodeputetëve që janë pjesë e Soros. Kronika dhe drejtësi, prokuroria zbardh akuzat ndaj ish-ministrit Tahiri, kolegji i apelimit shkarkon antarët e KLP-s Sevdari. Nga New Yorku, Dalip Greca, Vatra në krye të diasporës që refuzon samitin farc të qeverisë, jap se i tha jo samitit të Edi Ramës. Politika e ditës, Berisha, bandat që sollën gazin helmues nga Serbia. Italia hap dyert për punësimin e qytetarëve shqiptar, është një tjetër shkrim në këtë gazetë. Konispol ja si favorizohet familjari i kryebashkiakut dhe prefekti i Korçës vendosni flamurin kombëtar. Shkrim që gjeni faqe, shkrim këto që gjeni faqet 4, 10 dhe 11. Sociale. Rritet me 72% tarifat e paketave të telefonisë celulare. Hetim evazionit fiskal dhe firmave offshore në Shqipëri dhe studimi i ri i jasit luftoni tumorin në gjoks me ushqime. Dosier dhe histori, veteranët, qeveria po harron 75 vjetorin e çlirimit, 80 vjet nga gjyqi fashist kundër heroit Qemal Stafa. Militaid Muçi, pse nuk u bë autopsia me Mesheut, shkrim këto që gjeni në faqen 13 deri në faqen 18. Tek pjesa e penës shqiptare për ditën e sotme do të gjeni Timo Floko, cikël për jetimesh poetike, Lela Kokona, e dashuruar me artin e fjalës, Shpend Topallaj, Recesion. Xhevair Spahiu, Buka jonë e përditshme, Haxhi Dikolli, poet i driomave të zemrës, Jakub Gjoçaj, Virion Konaj, kanë të tjera shkrime në këtë gazetë. Poezi nga Mimoza Çobo, Agim Hushi, Albert Abazaj, Militaid Davidi, Agim Bajrami, Kadrit Arelli dhe Pëllumba Meti. Tregime dhe ese nga Marek Simoni, Ylli Meçe, Martin Cukala, Ladi Bizhga, Kastriot Saka dhe Dragua Shehu. Tek pjesa e komenteve do të gjeni Malsor në 3 mars votoni për komunën e Tuzit nga Heri Bajraktari. Iliria New York është ky shkrim. Transparenca qytetare nga Besnik Dervishi dhe e kemi fjalën për shoferët e skraparit nga Evert Sakaj, shkrim që gjeni faqen 15 të gazetës Telegraf. Shkojmë me gazetën e radhës, është gazeta Koha Jon. Gazeta Koha Jon do të hapet me kryeartikullin Eurodeputetët thellojnë krizën. Parlamentarët evropianë i hodhën benzinë zjarrit, zjarr që do të shikohet më vonë kur të plasin rrëmujat shqiptare dhe vala e emigrantëve të mbushi brigjet italiane dhe të zbarkojnë nëpër aeroportet e Europës. Delegacioni i Parlamentit Evropian përgjegjësi nga të gjitha partitë për një demokraci parlamentare funksionale. Presidenti Meta takon kryeministrin e Egjiptit, bashkëpunim ekonomik mes dy shteteve. Leni fisherat e Strasburgut nga Ilir Babaramo, ky koment. Ndërkombëtar, më mirë hiqeni fanellën e arbitrit dhe deklaroni lojtar nga Sonila Meçe. Mos i ndryshoni kufit në Ballkan, është një tjetër shkrim në këtë gazetë. Basha asnjë hap mbrapa, protesta dhe mosbindja civile do të vazhdojë. Veliaj do të vijojë me ndërtimin e këndëve të lojrave në çdo lagje të kryeqytetit. Kryetaria e LSI-s, Kryemadhi, zbulon bisedën me Knut Fleckenstein, u shqetësua nga dosja 339. Përfunduam edhe me gazetën Koha Jon, për shkuar edhe me gazetën e fundit për sot, do t'jetë gazeta sportive Panorama Sport, ajo do t'hapet me kryeartikullin. Derbi i dhuratave luhet si në Big Brother.
Tirana Partizani, revansh dhe miliona, është dueli që mban në ankth 4 klube. Selman Stermasi blindohet me policë dhe telekamera. Mema, erdhi ora e Tiranës, jemi gati të fitojmë, Gega bën llogarit, 3 pikë në derbi edhe për rivalët. Harta e golit ja si shënojnë 2 rivalët e betuar. Formacioni hibrid Cane, kjo do të ishte skuadra ideale. Shkojmë të shkrimet ndërkombëtare nga sporti. Itali, Inter i luan me Cagliarin, Icardi letër lamtumira. Juventus basti Kelinit në Napoli për të festuar titullin. Spanjë, Ramos u drodh nga Barcelona, UEFA e dënon me 2 ndeshje. Angli, Liverpool City, kampionati kalon në Salah Aguero dhe Gjermani, Rafinha e kërcënoi, Kovac askush nuk del mbi Bayernin, shkrim që i gjeni në faqen 21 të kësaj gazete për ditën e sotme. Mirë, përfunduam edhe me gazetën sportive Panorama Sport, duke shënuar kështu fundin e shtypit të ditës për sot, ndërkohë që ora shënon 8:38 minuta, pra gati 9:20. Për gjithë ju që sapo jeni zgjuar, sot është data 1 mars, jashtë është një ditë e bukur me diell dhe fantastike, kështu që mundoni ta shihoni deri në rrezën e fundit të diellit. Ne do të falenderojmë gjithë ata që në fakt na mbështesin dhe bëjnë të mundur realizimin e këtij emisioni. Një falënderim special shkon për Comodita Home. Comodita Home, e cila her pas here, dhe jo vetëm her pas here, por javë pas jave, sjell super oferta për të gjithë ju të cilët në fakt jeni të apasionuar pas blerjeve të kuzhinës apo dhe të dhomës së gjumit, me batanie, dyshek, jorgan, mbulesa, çarçaf, jastëk e shumë të tjera, ashtu siç do t'i gjeni ato me super çmime pranë këtyre le themi dyqaneve të Komoditës në gjithë Shqipërinë, edhe në Korçë, në bulevardin Shëngjergji. Ndërkohë një falënderim special shkon edhe për pijen King Energy, Taste the Power, është pija e cila sigurisht bën të mundur zgjimin tuaj në momentin kur ndjeni si të përgjumur apo ndjeni disi të pafuqishëm. Falënderim special gjithashtu shkon edhe për kafen Prince, e cila tashmë është bërë pjesë e shtëpive tuaja prej vitesh e vitesh. Kafe Prince është mbështetja jonë kryesore këtë emisioni mëngjesi. Ju kujtoj që kur të shkonin Korçë, duke qenë se edhe koha është duke u përmirësuar dhe besoj që lëvizjet drejt Korçës nga ju do të jenë të mëdha, mos harroni të shkëputeni dhe të ktheheni tek Prince Coffee Shop në Pedonale përballë Bashkisë së Re. Aty do të gjeni recetat më të mira të kafes Prince me 40 lloje recetash me bazë kafeje që do të keni mundësinë për të shijuar në qytetin e Korçës. Ndërkohë, edhe një ftimi i rëndësishëm që vjen nga Shpari. Sot është data 1 mars, sot, nesër dhe pas nesër ju ka mbetur pak ditë për të bërë pjesë e shorteut për fituar 10 televizorë tek Shpar Pogradec. Me vetëm 10.000 lekë të vjetra blerje, ju bëni automatikisht pjesë e këtij shorteu, shnoni emrin dhe numrin e telefonit mbrapa, ndërsa televizorët, pra 10 fituesi, do të shpallen në datën 4 mars, datë e cila shnon dhe 2 vjetorin e çeljes së Shparit në Pogradec. Kështu që do të ketë fest, do të ketë degustime pijesh falas dhe mbi gjitha 10 fitues të cilët do të marrin televizorit për t'i çuar në shtëpi. Kështu që bëuni pjesë e shorteut edhe në këto shumë pak orë që kanë mbetur tek Shpar Pogradec, ndërkohë që kanë nisur dhe super ofertat për 2 vjetorin. Super ofertat pa para, katalogjet që më çuan dje ishin me çmime super fantastike, kështu që shkoni, shikoni një herë, edhe po të mos blini, rëndësishme është që të shikoni. Faleminderit gjithashtu dhe Max Optikës, se mos harojmë, është një nga bashkëpunëtorët tanë më të mirë, me syzet më të mira optike, të cilat i gjeni përballë hotelen Kelanës, me syze dhe super çmime mbi të gjitha, super syze. Ata të cilët dinë si të kujdesen për syrin, dinë dhe se ku të blejnë. Dhe Max Optika është vendi ideal për ta bërë këtë gjë. Publicitet. Kthehemi sërish pas pak në studio dhe sigurisht vazhdojmë me tjera informacione. Jepi një stil modern shtëpisë tuaj me produkte me ulje nga Comodita Home. Ulse dekorative Zaragoza për vetëm 840 lekë. Ulse dekorative formë cilindri për vetëm 650 lekë. Gasfold me 4 palosje për vetëm 2940 lekë. Jastëk dekorativ Oxford për vetëm 520 lekë. Jastëk dekorativ Oxford për vetëm 1040 lekë. Jastëk dekorativ formë rrethi për vetëm 1790 lekë. Comodita Home, ndjehu komod. Hajde një qika. Princ kafe turke. Gje e princin.
Nga burimi i njohur i drinit të bardhë, vetëm për ju vjen uji më kualitativ në vendin tonë. Më i mirë nga peja, uji Akull. Në studio, pas hapësirës muzikore dhe asaj publicitare, sigurisht duke lënë hapësirën e duhur të gjithëve atyre që në fakt reklamojnë ekranin e televizionit sot shtat, për të vazhduar më tej me disa informacione të tjera, dhe ndalemi tek horoskopi fillimisht për datën 1 mars, çfarë është parashikuar për secilin prej shenjave për ditën e sotme, në mënyrë që të keni mundësinë për të informuar gjithë ju që jeni fansa të horoskopit. Dhe nisim me shenjat me radhë. Dashi. Më në fund do të lini pas disa momente të shëmtuara të kaluara gjatë shkurtit. Një muaj ku zhgënjimet kanë qenë më të mëdha se sa kënaqësitë. Kjo e premte parashikohet mjaft pozitive, ku duhet të rikuperoni forcat për ta kaluar sa më mirë fundjavën. Demi. Kjo e premte do të jetë të jetë pozitive për të gjithë të lindërit e kësaj shenje, duke nisur një muaj ku të gjitha raportet do të jenë të qëndrueshme dhe harmonike. Do të arrini të realizoni gjithë synimet që keni vendosur vetes me kujdesin maksimal dhe do të shijoni në maksimum momentet e kaluara me njerëzit tuaj të dashur. Binjakët, e premtja do të jetë sërish në ritmin e duhur, ku do të reflektoni gjatë rreth vetes dhe jetës tuaj, duke menduar se nëse zgjedhjet e bëra në sferën profesionale janë të duhurat, do të ndjeni nevojën për të ndryshuar diçka. Por kujdes, më parë duhet të reflektuar mirë, pasi nuk është e thënë që të jetë një alternativë pozitive. Gaforia. Parashikohet një ditë e mbushur me tensione dhe dilema në dashuri. Do të keni mundësi që të thoni që atë që mendoni, por mundohuni të mos stresoheni dhe të dukeni të pavënd. Stresi dhe lodhja mund të jenë me tepri. Mundohuni që të shmangni diskutimet dhe nëse mundni, shtyhini për ditët në vijim. Luani. Kjo do të jetë një ditë mjaft pozitive për ata që kanë punuar shumë. Disa vendime që keni marrë në punë, po marrin drejtim, ndërkohë që sfera sentimentale parashikohet e luhatur. Mos i reflektoni problemet e punës në raportin në çift. Virgjëresha, parashikohet një ditë të jetë pozitive, ndoshta më e mira e gjithë javës. Mundohuni që të rikuperoni energjitë, pasi stresi i ditëve të fundit ju ka çorientuar. Mos guxoni shumë me gjërat dhe kushtojeni më shumë kohë vetes. Peshorja. E premtja nuk parashikohet as pak pozitive, ndoshta është dita më intensive e javës. Vetëm fundjava do të sjellë rikuperim dhe takime të reja. Mundohuni që të mbani nën kontroll nervozizmin, sidomos me të lindurit e shenjës në dashuri. Gafores dhe Bricjapit. Akrepi. Kjo është një prej ditëve më të mira të javës. Në dashuri kush ka bërë disa ndryshime së fundmi do të hyjë në një periudhë të rëndësishme. Më në fund do të shënoni rikuperimin e shumë pritur. Shigjetari. Kjo ditë nuk do të jetë as pak në ritmin e duhur, por për një luftarak si ju do të kalohet gjithçka. Ndonse do të keni ngadalësime, të papriturat nuk do ju lejojnë që të esni siç dëshironi, por pavarësisht kësaj, nuk duhet të humbni shpresën. Gjithsesi, do të keni disa yje të pranishme në shenjën tuaj. Bricjapi, kjo ditë parashikohet mjaft e bukur dhe interesante, ku fati do të jetë në anën tuaj, ndërkohë Saturni do t'ju orientojë çfarë të bëni. Pa përsëritur gabimet e skaluarës, kjo do të thotë që nuk duhet të fiksoheni pas një personi të gabuar. Ujori, dëshira juaj për të ndryshuar do të përfshijë në jetën tuaj diçka të rëndësishme. Ndikimi i favorshëm i Hënës dhe Venusit do t'ju bëjë mirë, si për sa i takon ndjenjave edhe emocioneve të reja. Peshqit, muaji mars sjell për ju një fillim të ri, ku do të lini pas problemet e jetuara në janar dhe shkurt, shikoni përpara, sigurisht mund të kujtoni se çfarë ka ndodhur, por do duhet i mbani si mësim për të lënë pas çdo gjë negative. Mirë, ishte horoskopi për ditën e sotme, duke sjellë në vëmendje edhe atë se çfarë është parashikuar për secilin prej shenjave, ndërkohë do të jemi një sy edhe disa prej ngjarjeve më kryesore të ndodhura më 1 mars të viteve të ndryshme në historinë mbarbotrore. Në 1 mars të vitit 752 para erës sonë, Romulus feston triumfin e parë romak në betejën me mbretin e Canenises, pas përdhunimit të grave Sabine. Në historinë e hershme të Romës, mbreti gjysmë legjendar i romakëve, Romulus, ishte i shqetësuar se Roma, qyteti sapo themeluar, mund të mbetej pa trashëgimtar. Ai filloi të kërkonte gra si bashkëshorte për qytetarët e tij. Ai dërgoi delegacione në rajone të ndryshme përreth, por ata refuzuan. Pas kësaj, Romulus organizoi një festival dhe ftoi të gjithë fqinjët e Romës. Në këtë fest shkuan edhe qytetarë nga Caenina, Kaonia ose Kanina, së bashku me shumë banorë të tjerë, përfshi edhe Sabinët. Gjatë festimeve Romuli u dha shenjë burrave romak, të cilët menjëherë rrëmbyen vetëm femrat e pamartuara, kryesisht nga fisi Sabin, që ndodheshin në festime. Kjo ngjarje njihet si përdhunimi i grave Sabine.
Mbreti i Kaonëve, i pranishëm dhe i zemëruar nga ajo që ndodhi, u vu në krye të një ushtrie dhe sulmoi territoret romake. Romulus me ushtrinë e tij doli përpara, u ndesh, shpartalloi ushtrinë dhe vrau mbretin. Pastaj Romulus sulmoi Kaonin, tashmë pa mbrojtje dhe mori atë. Romuli u kthye në Rom dhe shpalli 1 marsin si ditën e triumfit të parë romak. Të parët tanë ishin të egër, thot filozofi amerikan Henry David Thoreau, dhe legjenda se Romuli dhe Remi u ushqyen me gjin nga ujkonja nuk është pa kuptim. Themeluesit e çdo perandorie janë rritur me ushqim dhe energji nga burimet e ngjashme të egra. Më pas bijtë e perandorisë u pushtuan ose u zhvendosën nga bijtë e fisëve barbar që dolën nga pyjet. 1 mars të vitit 86 para erës tonë, Lucius Cornelius Sulla, në krye të një ushtrie të Republikës Romake, hyri në Athinë duke rrëzuar tiranin Arsition. Gjatë rrethimit të gjatë brenda qytetit, popullsia mbeti pa ushqime dhe njerëzit pa nevojë, u detyruan të hanin lëkurë këpucësh dhe bar. Një delegacion nga Athina u dërgua për të biseduar me Sullan rreth lavdisë së qytetit të tyre të lashtë, i cili nuk e meritonte një trajtim të tillë. Por Sulla nuk e pranoi delegacionin duke thënë: "Unë e dërgova nga Roma në Athinë për të gjunjëzuar rebelët dhe jo për të marrë mësime prej tyre." Sulla ishte general dhe burr shteti. Në burimet më të vjetra, në emri i tij gjendet edhe si Sylla, helenizim, si Sylva apo Silva. Në latinishtën klasike, çka përforcohet edhe fakti se 2 burimet kryesore, Plutarku dhe Apiniani, që shkruhet në greqisht, e quajnë atë Sylla. 1 mars të vitit 40, lindi Martialis ose Marcus Valerius Martialis, poet romak nga Hispania, gadishulli iberik, i njohur për 12 librat e tij me epigrame botuar në Rom midis viteve 86-103. Gjatë sundimit të perandorëve Domitian, Nerva dhe Trajan, në këto poezi të shkurtra, Martialis satirizon jetën e qytetit dhe sjelljet skandaloze të miqve të tij, duke romantizuar jetën provinciale. Ai shkroi rreth 1600 copza poetike ose epigrame. Martialis konsiderohet krijuesi i zhanrit të epigrameve siç njihen sot. Epigrame nga Martialis në Shqipëri. Në 1 mars të vitit 1780, Pensilvania bëhet shteti i parë amerikan që heq skllavërinë, vetëm për ata zezak që lindnin pas kësaj dite. Në 1 mars të vitit 1854, psikologu gjerman Friedrich Eduard Benecke, zhduket, eshtrat e tij gjenden 2 vjet më vonë në një kanal afër Charlottenburgut. Mendohet se u mbyt vetë ndërkohë që ndodhej në gjendje të rëndë depresive. Benecke ishte ndaluar të jepte leksione në universitete në Berlin për arsye etike. Idetë e tij kundërshtonin mendimet filozofike të Kantit dhe Hegelit. Ky i fundit gëzonte simpatinë e autoriteteve prusiane. 1 mars 1941, trupat gjerman pushtojnë në Bullgarin, po atë ditë Bullgaria bashkohet me fuqitë e boshtit, Gjermani, Itali, Japoni dhe u shpall luftë aleatëve. 1 mars 1941, Himmler, shefi policisë SS, inspekton kampin e përqendrimit të Auschwitzit. Himmler ishte përgjegjës për ta shquarturën zgjidhje përfundimtare. Plani nazist për të vrarë çifutët e Evropës, Hitleri, impresionuar me kampin e përqendrimit në Dachau, themeluar nga SS-t më 1933, autorizoi Himmlerin për të krijuar një sistem kampesh përqendrimi, ku deri në kohën e luftës u përfshin rreth 40 kampe kryesor dhe qindra nën kampe, ku mbaheshin hebrejnë të burgosur politik, rom cigan të dënuar për sëritës, homoseksual dhe të tjerë. Si shpërblim për shërbimin besnik, Hitleri e kishte shpallur Himmlerin si zëvendësin e tij të vetëm. Kjo ishte baza për pushtet të jashtëzakonshëm që Himmleri dhe SS-t akumuluan gjatë luftës së dytë botërore. Pak para përfundimit të luftës, duke kuptuar se lufta ishte e humbur, Himmleri u përpoq për të hyrë në bisedime për paqe me aleatët perëndimor, pa dijenin e Hitlerit. Kur Hitleri dëgjoi rreth kësaj çështje, ai e shkarkoi Himmlerin nga të gjitha postet në prill të vitit 1945 dhe urdhëroi arrestimin e tij. Himmler u përpoq të fshihej, por u kap dhe më pas u arrestua menjëherë kur nga forcat britanike zbuluan identitetin e tij. Në paraburgimin britanik, Heinrich Luitpold Himmler, një nga personat më drejt për drejt përgjegjës për Holokaustin, kreu vetvrasje më 23 maj 1945 në moshën 44 vjeçare. 1 mars 1945, presidenti amerikan Roosevelt njofton suksesin e konferencës së Jaltës me udhëheqësin sovjetik Stalin dhe kryeministrin britanik Churchill. 1 mars 1946, shtetëzime, qeveria britanike merr kontrollin e Bankës së Anglisë, bankë private që nga krijimi i saj
më 1694 nga skocezi William Patterson. Banka mbahet nga dobia e interesit me të gjitha paratë që krijon nga hiçi, ndërsa presidenti Woodrow Wilson do të shprehej kështu më njëherë pas nënshkrimit të dokumentit për krijimin e rezervës federale në vitin 1913. Jam i pakënaqur, pa dashur kam shkatruar vendin tim. Një vend i madh industrial varet tani nga sistemi i kreditit, ka thënë ai. 1 mars 1953, Joseph Stalin pësoni goditjen në tru dhe bie në koma. Ai vdes 4 ditë më vonë, një prej diktatorëve më të fuqishëm dhe vdekjeprurës në histori. Stalini ishte sundimtari i Bashkimit Sovjetik për një çerek shekulli. Regjimi i tij i terrorit shkaktoi vdekjen dhe vuajtjet e 10 miliona njerëzve, pasi ai gjithashtu drejtoi makineritë e luftës që luajti rol kyç në mposhtjen e nazizmit. 1 mars 1954, 4 nacionalist puertorikan hapin zjarr në Kongresin Amerikan duke plagosur 4 anëtar të dhomës së përfaqësuesve. 1 mars 1961, presidenti Kennedy nënshkruan urdhrin ekzekutiv për krijimin e Korpusit Vullnetar të Paqes. Të nesëmen, presidenti e shpalli vendimin në televizion dhe më 21 shtator 1961, Kongresi miraton aktin e Korpusit të Paqes për të nxitur paqen dhe miqësinë mes vendeve dhe popujve. Midis viteve 61-2013, mbi 210.000 amerikanë u bashkuan Korpusit të Paqes dhe shërbyen në 139 vende të botës. 1 mars 1977, Banka e Amerikës miraton emrin Visa për kartat e kreditit. Fjala Visa u zgjodh për thjeshtësinë e saj, e njohur prej kohësh me kuptim universal, vërtetim. 1 mars 1978, arkivoli me trupin e Charlie Chaplinit vidhet nga i varrez në fshatin zvicerian Corsier-sur-Vevey, në kodrat mbi liçenin e Gjenevës, pranë Lozanës. Pas një hetimi 5 javor, policia zviceriane arrestoi 2 mekanik automjetesh, Roman Wardas nga Polonia dhe Gacko Ganev nga Bullgaria, të 2 refugjat politik që e kishin rivarrosur trupin në një fushë rreth 2 kilometra nga shtëpia e familjes Chaplin në Corsier. Në dhjetor, Wardas dhe Ganev u dënuan për grabitje të rëndë. Ata thanë se e vodhën trupin e Chaplinit në përpjekje për të zgjidhur vështirësitë e tyre financiare. Wardas u dënua me 4 vjet e 6 muaj burgim, ndërsa pohoi se ishte frymëzuar nga një krim i ngjashëm që kishte lexuar në një gazetë italiane. Ganev u dënua me 18 muaj burgim. Sa për Chaplinin, familja e rivarrosi trupin e tij në një varr për betoni për të parandaluar përpjekjet për vjedhje në të ardhmen. Mendimi i ditës për sot është e kohë të ulesh për të shkruar, nëse nuk ke qëndruar në këmbë për të jetuar. Thonje kjo nga Henry David Thoreau, e cila sillet për ditën e sotme në këtë 1 mars. Okej, përfunduam dhe me historikun e datës 1 mars për ngjarjet e ndodhura në gjithë historinë mbarbotrore, ndërkohë do t'i hedhim një sy edhe motit për ditën e sotme, si parashikohet të jetë moti në këtë 1 mars në orët në vazhdim, në rast se do të kemi të bëjmë një mot të qëndrueshëm apo të paqëndrueshëm, por gjithsesi, muaji mars nis me vranësira kalimtare, parashikohet nga sinoptikanët. Sapo ka hyrë, muaji mars dhe vendi ynë do të kushtëzohet nga një mot me kthjellime dhe vranësira kalimtare në veri dhe qendër, por më të dendura do të jenë në juglindje gjatë paradites pra në zonën tonë. Megjithatë sjell shtim të vranësirave fillimisht në zonat juglindore dhe lindore, sipas Meteoalb, era do të fryejë lehtë dhe mesatare me shpejtësi prej 35 km/h nga drejtimi jug-perëndimor, duke krijuar në det dallgëzim 2 deri në 3 ball. Temperaturat e ajrit rriten në mëngjes dhe mesditë. Pini sa se mos pushoni, pini sa se mos pushoni, janine bambaj mardoni. Mirë, ishte edhe moti për ditën e sotme dhe sigurisht ajo se çfarë është parashikuar nga sinoptikanët për këtë datë 1 mars. Ne do të shkëputemi për hapësirën muzikore dhe do të rikthehemi sërish pas pak në studio për të vazhduar me të tjera informacione dhe sigurisht me telefonatat e këtij mëngjesi, duke ju vendosur në dispozicion edhe temën për ta komentuar, por edhe për ta ngritur shqetësimet që janë pjesë e përditshmërisë tuaj në zonat tuaja. Shkëputemi dhe kthehemi vetëm pas pak. Rikthehemi sërish në studio pas hapësirës muzikore për të vazhduar më tej në këtë emision mëngjesi edhe me komunikimin me ju të drejtë për drejtë në këtë mëngjes në lidhje me temën e ditës, por sigurisht edhe me çështjet dhe problematikat e tjera që mund të ekzistojnë në zonën tuaj në numrin tonë të telefonit 069 24 41 224 është numri ku mund na kontaktoni, ndërsa tema e ditës së sotme ka të bëjë me qëndrimin e europianëve, të cilët u larguan vetëm ditën e djeshme nga Shqipëria. Besoj keni parë se teksa kaluan edhe në Pogradec, pasi ikën në drejtim të Maqedonisë.
për diskutuar edhe ati me politikën dhe me politikë bërësit Maqedonas. Dhe qëndrimi tyre kundër veprimeve të opozitës, si kundër djegjes së mandateve, apo dhe veprimeve që opozita ka marrë deri tani dhe si komentoni ju qëndrimet e europianëve. Mund na telefononi, sigurisht na jepni opinionin tuaj, mund na dërgoni mesazhet tuaja, por njëkohësisht edhe mund na raportoni për problematikat të tjera që ekzistojnë në zonën tuaj. Ndërkohë sa i përket asaj se çfarë unë thash pak momente më përpara, delegacioni europian, siç e thash, ju vë kryq të gjitha kërkesave të opozitës, duke hedhur poshtë të gjitha pretendimet e tyre për një qeveri ilegjitime apo për zgjedhjet parakohshme. Grupi e eurodeputetëve paralajmëruan se protestat e dhunshme do të kenë pasoja për vendin dhe për hapjen e negociatave në muajin qershor, prandaj dhe opozita shqiptare duhet mendohet mirë teksa ndërmerr këto lloj veprimesh. Presim telefonatën e parë për sot. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Si jeni? Do kontaktoj me këtë gazetaren, po garit. Po, me mua jeni zonjë, më thuaj. Kemi një problem, një pikë spaj, kam një problem familjar. Pikë spaj nga na telefononi? Nga fshati Rodokal i Mokës. Po. Unë pak zërën televizorit, lutem. Edhe isha dje në bashki po garit. Kam aplikuar për asistencë nga propisht. Ai më thotë që nuk e profiton me pikë, edhe profitova nga bashkia Pogadit 6%. Po. Vajta të pyes për kompensim dritash, po. Nuk të pakonta, po jam krye familjar, jam në nevojë, me fjalën. Si mund të jetoj një familje me 30.000 lekë? Ja, ajo është normale, i 30.000 lekë është thjesht lëmosh, unë kam thënë gjithmonë, nuk është ndihmë. Por ajo është vetëm drita s'po dalin. Duhet kesh parasysh që në rast se përjashtohesh nga skema e pikëzimit, po, nuk mund ta përfitosh kompensimin e energjisë elektrike në rast se trajtohesh me 6%. Nuk je vetëm ti, kështu janë të gjithë ata që janë në skemën e 6%. Në rregull, po më vajta aplikova edhe për punë. Po. Ai thotë prit sot prit nesër do të kontaktojmë në këto portale Facebook, se nuk e kam ide Facebook, nuk di ta për to. Po numër telefonik e lënë ti atje? I kam lënë të gjitha kthej përgjigje, tha nuk ka punë për momenti, po kam para 3 vite, se burri kam 5 vjet që ka vdekur. Sa kohë keni që keni shkuar kjo zyre punë, zonjë? Kam 3 vjet që kam qenë, kam vajtë vazhdimisht, tash edhe të sekretar më thonë nuk përgjigje, nuk është kryetari, s'është nën kryetari. Këtë takoj unë tani. Tani ti ke aplikuar për punë në bashki, apo ke aplikuar për punë tek zyra e punës? Ku të gjej, s'ka problem, pastruese po gradec, çdo lloj pune. Mirë, pra, e kuptoj sepse aplikimet për punë që të lësh emrin bëhen tek zyra e punës. Bashkia të punëson, por nuk e bën nëpërmjet zyrës punës, e bëjnë në forma tjera. Ka vajtu dhe një gzima në proftisht të administratori, s'ka punë tot. Puna është në fakt Rodokal pastruese shkolle, po kjo plaku thotë, unë kam një fort bashki, kështu që nuk mund të përsoj, kam gruan time, ka thotë gruat e tia pastruese. Në rrugtoj. Tash ne që s'kemi miq në bashki apo në çdo vend komunë, si të bëjmë, ku e them? Kjo është një problem i madh, sigurisht, por sepse nuk është se shikohen pikë pari familjet që kanë probleme të mëdha jetike ose financiare, por shikohen këto që the ti, siç është kryeplaku i fshatit Rodokal që punson gruan, se ka miq në bashki. Po ne siç thua ti se u të ndjek çdo ditë, që kryeplakun e kemi zgjedhur për problemet e fshatit, kjo problemet e tjera. Po, pra, po, ashtu është. Edhe dyta kemi problem rruga Rodokalit të katastrofë, nëse ke mos i vist ta shikosh. Jo, në këtë rast nuk më intereson shumë rruga e Rodokalit se sa problemi që ti ke me sa i përket pjesës se si duhet jetosh. Kështu që prandaj them, unë jam në fakt s'di ku të shkoj. Nuk di ku të shkoj. E kuptoj. Në fakt, si e keni emrin ju zonjë, se numrin e telefonit tuaj e kam. Festime Seiti. Festime Seiti. Po. Okej, do të marrë një kontakt edhe me gëzimin unë personalisht në telefon për diskutuar se çfarë mundësish mund të ketë mbase për një punësim të mundshëm qoftë edhe sezonal. Po. Dhe pastaj do të komunikojmë sërish së bashku në telefon.
Po, në qoftë se s'është e mund të paktën të marrë siç marrë gjithë tjetë asistencë me nga komuna, 60 lekë, po unë 3 lekë çfarë të bëj? Po pra, në asistencë duhet përfshihesh edhe një herë tek sistemi i pikëzimit. Në rast se nuk përfshihesh ke sistemi i pikëzimit, nuk mund ta marrësh kompensimin e energjisë elektrike. Kështu që ti, ndërkohë që trajtohesh me 6%, po, vazhdo apliko ke sistemi i pikëzimit, sepse mund pranohesh për muajin tjetër, më kupton? Se drejta për aplikim nuk hiqet. Gjithmonë me këtë arsye më thonë, nuk e fiton me pikë. Po pra, çështja është që e rëndësishme është që ti të mos jesh penalizuar. Se po je penalizuar për shembull për shkak të mungesës së një dokumenti ose mos deklarim dokumenti dhe je penalizuar për 6 muaj, ky është problem. Për 6 muaj do duhet të qëndrosh tek 6%. Por në rast se je refuzuar vetëm se nuk e arritur pikët, ke drejtë të reaplikosh sërish. Nuk ta heq asnjë të drejtën për të reaplikuar. Ti thjesht informohu, je penalizuar apo nuk e plotësuar pikët. Në rast se je penalizuar, qëndro ke 6%. Në rast se nuk e plotësuar pikët, apliko sërish. Më kupton? Faleminderit. Faleminderit juve. A gjithë mirë. Mirupafshim. Mirë ishim me telefonatën e parë, kam probleme njerëzit, sa i përket edhe mënyrës se si jetojnë. Unë në fakt e kam thënë gjithmonë që ndihma ekonomike që jepet për familjet që janë në kushte ekstremisht të varfra është më së shumti një ndihmë e cila mund të cilësohet si një lëmosh, sesa për të ndihmuar familjet në nevojë, sepse realisht me çfarë mund të bëjë një familje me 30.000 lekë të vjetra, kur aq vijnë vetëm fatura e dritave, pastaj mos llogarit ujin apo dhe të tjera shpenzime që ka një familje. Mirpresim një tjetër telefonat, është larguar, gjithsesi mirpresim sërish në rast se do të dëshirojnë të na kontaktojnë sërish në emisionin tonë të mëngjesit, siç po thoja. Problematikat janë të gjëra dhe të zgjeruara, por gjithsesi le të bëjmë tentativë për të komunikuar me kryetarin e njësisë, të shohim se çfarë mundet që të bëhet në këtë rast. Presim një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, si jeni? Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit. Një muaj të mbarë. Edhe për juve. Në fakt thonë që në mars thonë qelin lulet. Unë shpresoj shumë që qelja e luleve të mos laqoj dhe opozitën drejtim paditur apo qeverinë. Për temën që ke vënë? Po. Tema është shumë e mirë. Ali nuk e lëshoj unë karikën. A i thotë të vi unë dhe se unë kam bërë këtë e kam bërë atë. Ata dalin me çdo kanal që ta çonjë mbrëmë të tërë buqitnin. Këtë që erdi, ajo thërriste nga ana tjetër me dritaret ati që Shqipëria është shtëpia e shqiptarëve. Prandaj Shqipëria ka qenë gjithmonë shtëpia e shqiptarëve, nuk është se u bë sot. E shqiptarëve është, po cilës shqiptare kanë në përve. Cilët e drejtojnë pastaj është tjetër gjë. Është puna që kush e ka. Kush ka marrë florin, kush hapi armët, a i buqiste mrema atje. Po, thështë a i doga këtu u vranë këtu, po ti e i ndore armët. Që po vriten njerëzit për ditë. No, çështja është që ato janë çështje që duhen hetuar dhe duhen zbardhur nga prokuroria. Ka gjykata, nuk ka prokuror. Ai dënohet me burkim të përjetshëm, lëshohet. Po si e lëshon atë ti? I ullë dënimin edhe bën një qerik. Po, pra. Gjithsesi e rëndësishme është që kafen bre, kur do ta pim kafe bashkë? Gjithsesi do ta pim, sigurisht do ta pim kafen patjetër. Po kur? Tanë natë. Do të telefonoj para rak. Gjithë mirë, do të mbaj. Mirëpas. Mirë, ishim me telefonatën e radhës dhe sigurisht me një opinion të shkurtër rreth temës që ne kemi lançuar për ditën e sotme, ndërkombëtarët kanë dalë kundër veprimeve të opozitës, si e komentoni ju këtë gjë, është e drejtë apo e gabuar. Presim një tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, ka marrën nga postata? Po. Desha të pyet ashtu një herë, kemi keq me këto kanalizimet këte nga Sarova. Për cilën zonë bëhet fjalë, zotri? Për cilën zonë bëhet fjalë përkatësisht, se Starova është e madhe? Këtu nga rrugë e re, këtu nga rrugë kësa që ikëm për në Zdërvatkë, po që ne shkolle e mesme, jemi këte lartë në një lagje e re këte, po jemi shumë keq me kanalizime. Po, e kam parasysh. Është një lagje e re që të nxjerr tek lavazhua kur del, nxjerr në rrugë kryesore. Kam kaluar një vjet aty në këmbë dhe ishte tmerr i vërtet, realisht. Ishte i tmerr i vërtet.
Edhe pandaj po interesoni jemi që janë këto tash mos bënë nga vasaj këtu keni sa me njerëzit po rjeni. Do ta shikoj unë bile kam menduar edhe pa më thënë që të vija një ditë sepse ishte vërtet një herë shumë e rëndë që për hape dhe kanalet ishin plotë për plot. Gjithsesi do ta shikoj me vëmendje edhe për ta trajtuar si problem për gjatë këtyre ditëve. Meqense thej që është si prag fushate dhe njerëzit fushatën presin për të marrë në shërbim. Po marrim unë. Ja kuptoj. Mirë, unë të falenderoj që më kujtove për problemin, patjetër që do ta marrim në shkurtim. Mirë. Gjithë të mira, ditë të mbarë. Mirë, ishim me një tjetër telefonat, një tjetër problematik që shnohet në njësinë administrative Buqimas. Në fakt, në zonën që thotë zotëria, po, është e vërtet, unë kam kaluar një herë personalisht, kam kaluar në këmbë dhe kam arritur të konstatoj që situata ishte vërtet goxha e rëndë. Kanalizimet e ujrave zeza derdheshin gjitha në një kanal, i cili ishte i papastruar dhe ujë flinte aty. Dhe imagjinoni kur tani rriten temperaturat, bëhet nxehtë dhe se çfarë ndodh me ujërat e zeza dhe çfarë përhapin ato. Dhe kjo fal njësisë administrative. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Okej, është larguar telefonata, gjithsesi mirëpresim sërish në rast se do të duam ta kontaktojmë sërish. Ndërkohë siç e thash, mund na dërgoni edhe mesazhe, për gjithë ata që në fakt mund ta keni me emocion komunikimin e drejtë për drejtë me ne. Mund na dërgoni edhe mesazhe për të komunikuar dhe ose rreth temës ose edhe problematikat që keni në zonën tuaj. Numri i telefonit është i shfaqur në ekran 069 24 41 224 dhe është shumë e thjeshtë për të na kontaktuar, tashmë nuk ekzistojnë problemet e le të themi rënies së linjës. Tema për ditën e sotme është europianët kundër veprimeve të opozitës, si komentoni, por njëkohësisht përveç se komentit rreth saj mund na jepni edhe të tjera shqetësime që ekzistojnë në zonën tuaj. 9:24 minuta është ora, jemi në transmetim të drejtë për drejtë. Por gjithë ju të cilët jeni duke na ndjekur në ekranin e televizionit sot 7, do të jemi për të paktën edhe 20-25 minuta të tjera në këtë transmetim, në mënyrë që të kemi mundësinë për të komunikuar me ju dhe për të mirëpritur të gjitha shqetësimet që ju keni. Bëjmë një shkputje të shkurtër muzikore, ndërkohë që përshëndesim edhe Komoditën në lidhje me ofertat që ajo jep në produktet e saj, por presim telefonatën para se shkojmë sa regjia të bigati edhe këto materialet. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Alo, flisni më lutem, si jeni? Gazetari. Po, ju dëgjoj, si jeni? Të përshëndet nga Korça flasim. Përshëndetje Korça, si jeni? Më pëlqen, dëgjoj, unë të kam dëgjuar me vëmendje që kam kohë. Po, je i mas, je djalë që përshëmbari me birë. Interesohesh për njerëzit. Mundohemi të bëjmë sa mundim. Interesohesh për njerëzit, vete ku të bravo të qofte, me për të mora, faleminderit. Faleminderit. Faleminderit dhe respekte për gjithë korçarët. Gjithë të mira dhe ditë të mbarë. Mirë, shikoni pak, edhe ju që jeni duke na ndjekur nga Korça, shikoni se çfarë super oferta është ka tek Komodita Home. Dhe në rast se nuk më besoni, shkoni me vrap në bulevardin Shëngjegji Pedonale, keni për ta parë që ka çmime të para. Është 7 marsi, është 8 marsi përpara. Dhuratat më të mira për mësuesit tuaja dhe për gruan tuaj mund t'i gjeni vetëm tek Komodita. Me Komoditën dhe më pasër i kthehemi sërish në studio pas hapësirës muzikore. Kompletoni shtëpinë tuaj me produkte kuzhine në Komodita Home. Set shërbimi bambu, 1455 lek. Tabak shërbimi me kapak bambu, 1435 lek. Set thikash Shadow, nga 6310 lek në 5048 lek. Set thikash Umbra, nga 4060 lek në 3248 lek. Set pjatash Papillon, nga 89550 lek në 24525 lek. Komodita Home, ndjehu. Mirë, kthehemi sërish në studio pas hapësirës muzikore për të vazhduar me pritjen e telefonatave edhe në këtë minutazh të mbetur, në një ndjesë të vogël për problemin teknik që ndodhi pak më përpara, për gjithë ata që fakt janë duke na ndjekur. Gjithsesi rikthehemi sërish transmetim të drejtë për drejtë. Do të vazhdojmë të presim telefonatat për ditën e sotme dhe kemi telefonatën e parë në këtë pjesë të fundit. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirëmëngjes, si jeni ju? Mirë, faleminderit. Ma e pa problemin për ato aplikimin e ujve, qëpoja në Asanmani. Për kë? Asanmani. Çfarë problemi ka Asanmani? Më dëgjon? E mora e pa aplikimin e ujve, qëpoja ti.
Nuk më kujtohet se çfarë më ke thënë mirë tamam. Kam aplikuar për bashkëtën në kolonën e Kasanmani. Po, ke aplikuar për subvencionim, po më thua. Edhe shbojë ti. Po më pra më gjop pak që ta kuptoj edhe unë si duhet. Ke aplikuar për subvencionim apo jo? Ha? Ke aplikuar për subvencionim, thëm? Për bashkëtë. Edhe e kam leka kam 2 vjet. Po është e pamundur vëlla se ti s'm ke dhënë emrin mua, unë s'ka shans të mos pyes në rast se ti më ke dhënë emrin. Po si, qa mos maj. Po mirë, si e ke emrin që të pyes unë në aplikimin që ke bërë? Tetare Shuli. Kush? Tetare Shuli. Tetare Shuli. Tetore. Po, Shuli, nga shpera. Shuli. Okej, në rregull, do pyes unë, do lidhem unë me Hasanin dhe sigurisht të japim përgjigje. Unë ka e kam mërë, ku përsi situacion, po nuk e kam të mëma që e ma situacion të 200 kohë. Pasa mani dhe që me ka qëllë. Sa krerë këti? Unë në ati në aplikacion ka futur 120. 120 krerë. Të gjitha të matrikuluara? Po, ka me nëma, me gjitha me. Okej, në rregull. Mirë, do të interesohem unë edhe me drejtorin edhe me Hasanin dhe patjetër që do të kthejmë përgjigje. Mirë? Edhe më të përgjigje, mos e përgjigje. Patjetër, vetëm ti mos u mërzit. Në rregull? Jo, po të në përgjigje, ka të vitë e pare që i që. Mirë, vetëm ti mos u mërzit, do ta kthejmë përgjigje, mos ki merak. Hajde, gjithë mirat, ditë mbarë. Mirë, ishim një tjetër telefonat, ndërkohë vazhdojmë të presim të tjera në këtë emision mëngjesi, ndërkohë tema për ditën e sotme shfaqet sërish në ekran. Si komentoni, le të themi, qëndrimin e eurodeputetëve sa i përket edhe veprimeve të opozitës, gjithsesi deri tani kemi pasur vetëm një telefonat që ka dhënë opinion rreth temës dhe të tjerat kanë qenë sa i përket problemeve që ata kanë në zonat e tyre. Gjithsesi janë të mirëpritur të gjithë për të na kontaktuar dhe sigurisht për të na thënë problemet që ata kanë. Ora eksakte është 9:35 minuta. Do të jemi për të paktën dhe 10 minuta të tjera në transmetim të drejtë për drejtë për të pritur edhe telefonatat për ditën e sotme. Jemi në transmetim jo vetëm në Pogradec, por jemi në të gjithë qarkun e Korçës, në Korçë, në Devoll, në Kolonjë, në Mokër, në Prenjas, deri dhe shumë pranë Librazhdit dhe në gjithë Shqipërinë nëpërmjet platformës televizive Upcom. Ku mund ta ndjekin edhe nga qytetet e tjera të Shqipërisë dhe ju keni qenë dëshmitar nga telefonatat që ne kemi marrë nga kryeqyteti, Fieri, Vlora apo edhe qytetet e tjera që janë bërë pjesë e emisionit tonë të mëngjesit. Ndërkohë, vazhdojmë, siç e thash, vazhdojmë të jemi në transmetim të drejtë për drejtë dhe të presim telefonatat tuaja, ndërkohë që do të shohim edhe disa informacione nga shëndeti në këtë mëngjes, në mënyrë që të mos e mbajmë rutinë emisionin në pritje të telefonatave. Të hedhim një sy edhe një informacioni që ka të bëjë me mollët jeshile sidomos, duke qenë se në përgjithësi kur thon kot, nuk thon kot kur thon që një mollë në ditë mban larg mjekun, kështu që po të konsumoni 3-4, imagjinoni se surgjinosni mjekun deri në prapadiellit kur i thon fjalës. Le të hedhim një sy edhe të mësojmë 7 arsyet pse duhet të konsumojmë mollë në mëngjes. Një mollë në ditë mban mjekun larg, është shpreha që të gjithë e keni mendeshur, por konsumimi i saj në mëngjes dhe arsyet se pse duhet ngrënë në mëngjes ju asjellim më poshtë. 1. Lufton qelizat anormale. Humultuesit nga shoqata amerikane Cancer Research bien dakord se ngrënia e mollëve të pasura me flavonol mund të ndihmojë në uljen e rrezikut për zhvillimin e kancerit të pankreasit deri në 23%. Shkencëtarët nga Universiteti Cornell kanë identifikuar disa enzima përfshirë tirtepenoidët të pranishme në lëkurën e mollës që kanë aftësinë të luftojnë qelizat kancerogjene në zorrën e trash, mëlçi dhe gjy. 2. Do të keni kocka të shëndetshme. Molla përmban kalcium. Gjithashtu ky frut është i pasur me një lëndë ushqyese të rrallë, quajtur pohidrizin. Humultimet kanë treguar se ky lloj, le të themi, vitamine që gjenden brenda mollës mund të ndihmojnë në parandalimin e problemeve të kockave të pranishme te gratë pas menopauzës. Gjithashtu mollët përmbajnë bor, i cili luan një rol të rëndësishëm në shëndetin e eshtrave. 3. Shëndet të mirë kardiovaskular. Mollët mund të ndihmojnë në parandalimin e veshjes së mureve të zemrës, një nga shkaqet e zakonshme të sëmundjeve kardiovaskulare. Sipas Best Health, molla parandalon kolesterolin, të vishet dhe të ngurtësojë muret e arterjes tuaj.
4. Ul nivelin e kolesterolit. Fibrat dietike të gjendura në shumicë tek molla janë të treshme. E kjo do të thotë që këto fibra mund të thithin kolesterolin nga organizmi juaj, duke ulur nivelin e kolesterolit të keq. 5. Redukton rrezikun e diabetit. Studimet kanë vërtetuar se ngrënia e mollëve jeshile mund të mbajë nën kontroll sëmundjen e diabetit tip 2. 6. Ju mbron kundër sëmundjes së Parkinsonit. Humultimet treguan se individët që konsumojnë fruta dhe ushqime të pasura me fibra mund të mbrohen nga sëmundjet e Parkinsonit, e cila është një gjendje e karakterizuar nga ndërprerja e prodhimit të dopaminës nga qelizat nervore. Shkencëtarët e kanë lidhur këtë me luftën që i bëjnë antioksidantët radikaleve të lira. 7. Mbajtja peshës nën kontroll. Molla është e pasur me fibra dietike dhe ngrënia e saj çdo mëngjes do t'ju mbajë të ngopur për disa orë derisa të konsumoni vaktin e drekës pa prishur regjimin e ushqimit tuaj. Kështu që mirë është që të filloni të konsumoni sa më shumë sa më shumë moll, duke qenë se më doli i vezë përpara tek ushqimet dhe fiksova tek veza. Gjithsesi, sa më shumë moll të konsumoni, siç e thash, e syrgjynosni doktorin fare, jo e mbani larg. Gjithsesi, ndërkohë kemi mesazh në studio, i cili na mbrin nga Buzaishta. Mirëmëngjes, sot shtat thotë ju falenderojmë shumë që na ndihmuat në hapjen e kopshtit në Buzaisht. Ka një javë që u hap kopshti, fal jush, ju përshëndes dhe uroj gjithë mirat, respekte. Respekte edhe për gjithë banorët e Buzaishtës, të cilët na kanë raportuar her pas here problematikat e tyre. Në fakt, nuk është se hapim ne kopshtin, e hap institucioni që është institucioni i bashkisë, por gjithsesi ngritja e shqetësimit sigurisht që bën që edhe institucionet të punojnë edhe më shpejt për të bërë të mundur hapjen e tyre. Kështu që më vjen mirë që në Buzaishtë dhe në Laktesh, ku nuk ishin të hapura kopshtet, tashmë kemi godina të hapura dhe nxënësit, fëmijët e vegjël mund shkojnë dhe të mësojnë atje. Presim një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Nga Moka, fshati Selishti. Senisht. Po. Nga Senishti? Po, Selisht. Selic? Po, të drova në fshat këtu. Po. Okej, kuptova. Po. Do të flas me atë. Po, ju dëgjoj, unë jam, unë. Po, përshëndetje. Si jeni? Mirë. Jam i banor në fshati Selisht. Po, e dëgjova, ma the njërë, vazhdo tani. Po, këtu jemi në fshat i rrethuar u fitar me Librazin, rruga 500 metra larg, dhe nga krau nga fshati Debou, po ashtu 500 metra, dhe nuk kemi rrugë, s'vjet futet fare makina, vetëm e hapë të trafik. Nuk hynë asilloj makine? Asilloj makine. Po si bëhet lëvizja? Lëvizja bëhet në këmbë, dalim në këmbë, dhe në fshatin larg. Sa duhet të esni në këmbë? Urdhë? Sa duhet të esni në këmbë për dalë në rrugën kryesore? Po, 500 metra rrugë është. Do më thënë 500 metra rrugë, diku tek 10 minuta do duhet të esni në këmbë. Po, 10 minuta që rekorën, mos e ronë, për mosën e treta si ka vështirë shumë. Besoj që dhe rruga nuk ka infrastrukturë, që do thotë në këtë rast është balt, apo jo, ka gropa. Ka shumë e vështirë. Dhe kryetari bashkisë ishë këtu atë në kone fushatës, na e premtoi dhe tani. Po për raste emergjencash spitalore, si ja bëni? Për rastet e emergjencave shëndetësore. Me drejë, me batanije, me ajvan sa majë. Vetëm ka që një fshatë shumë vështirë. Sa banor ka fshati Selic? Fshati Selic, edhe minjerë e lartë, e kemi minjerë në fshatë e gjitha, dhe atë në investimit për i vetë një fshatë, në bashkinë në Poradisin që s'ka rrugë. Po përse mund bëjë një bashkëpunim me minjerën dhe kjo e fundit mund ta çakullonte të pak në rrugën të idhë granil në mënyrë që të bëjë çakullueshme. Po shumë e foli për këtë dhe asnjë gjë s'është. Kjo tregon dhe aftësinë e pushtetit lokal se sa ka për të menaxhuar dhe për të bashkëpunuar me firmat private, kur i thon fjalës. Sa familje ka në fshatin Selic? Po për momentin janë 20 familje. 20 familje, minimumi nga 3 banor, shumë njerëz. Ka 3 ka më shumë, po mesatare. Mesatare 3 banor, shumë njerëz janë. Mirë, unë të falenderoj që më raportova këtë lloj problemi. Patjetër që do ta marr në shqyrtim dhe shpresoj që në një nga këto ditë ja raportojmë jo vetëm njësisë administrative, por edhe kryetarit bashkisë Pogradec. Duke qenë se janë dhe zgjedhjet në Prag dhe mbase mos e një situatën, sjellnja 2 kamiona me çakull kryetarit bashkisë si Prag fushate. Tani janë 2 variante, edhe minjera këte, edhe centrali këte që është në kranë tjetën me Librazin.
E kuptova. Mirë, të falenderoj që më raportova këto lloj probleme. Patjetër që ta kemi në vëmendje zotëri, pa merak. Unë kam dhe kontaktin tuaj dhe gjitha dhe do të komunikojmë telefon dhe në ditën në vazhdim. Mirë? Gjithë të mirë dhe ditë të mbarë. Mirë, ishim në Selic, një tjetër fshat pranë Debrovës, i cili ka mungesë të infrastrukturës rrugore. 500 metra rrugë, thotë zotëria, janë atje dhe në fakt problematika e cila e shoqëron është e vazhdueshme për shkak të mungesës së infrastrukturës. Imagjinoni, janë 20 familje. 20 familje, sigur nga këto 20 familje, në 5 familje të ketë 5 grashta zana dhe t'jenë duke lindur, çfarë mund të ndodhë? Pra, ti transportosh njerëzit me kafsh samari deri te rruga kryesore, ose mbi gjitha ku kanë probleme kardiovaskulare apo mund të kenë edhe probleme të tjera shëndetësore. Unë kam përshtypjen që Bashkia e Pogradecit duhet të tregohet më e përgjegjshme në këtë rast dhe të tilla izolime që kanë në këto zona, të paktën duhet të fillojë të marrë masat në mënyrë që të shkojnë paktën makinat. Pa nuk po kërkojnë asfalt njerëzit dhe infrastrukturë bashkëkohore me ndriçime gjelbërime anësore apo me stola, po kërkojnë thjesht një rrugë me çakull, që besoj nuk ka asnjë lloj kostoje dhe besoj që administratia administrative përkatëse apo edhe Bashkia e Pogradecit në bashkëpunim me firma të cilat të shfrytëzojnë kodra male e fusha në ato zona mund të arrijnë të sigurojnë 2-3 makina me çakull në mënyrë që të bëjnë të mundur stabilizimin e rrugës. Gjithsesi, siç po thoja, mirëpresim të tjera telefonata në këtë emision mëngjesi, 9:44 minuta është ora, jemi transmetim live në ekranin e televizionit Sot 7 069 24 21 224 është numri jonë i telefonit ku mund ta kontaktoni dhe të komunikoni me ne. Ndërkohë, vazhdoj ende të shoh me shqetësim në fakt sa herë që kaloj në mëngjes dhe faktin që sot ka disa lloje mënyrash që, duke qenë se ne kam rritur ai mesazh, ka disa lloje mënyrash që se si njerëzit mund të tërheqin edhe pensionin. Kështu që nuk është të thonë që, por njerëzit janë fiksuar, kur i thon fjalës, edhe pensionistët janë fiksuar që të shkojnë zën radhën atje, ke vendi për të marrë pensionin dhe sot si 1 mars pash që tek posta të zgjuar posta ishte plotë për plot, pasi njerëzit shkojnë zën radhën për të marrë pensionin. Ka mënyra, mund ta merrni me post, mund t'u sjellni në shtëpi, e rëndësishme është të bëni marrëveshje me institucionet e postës dhe pastaj mund të rregullohet diçka e tillë, por gjithsesi secili zgjedh vetë mënyrën se si do duhet të marrë pensionin e vet. Ajo se çfarë shoh me shqetësim është fakti që pensionistët detyrohen të qëndrojnë për orë të tëra në këmbë dhe flas për tek zona e Kishës së Re dhe në fund fare edhe ka edhe nga ata të cilët mbase mund mos mbarojnë punën se mbarojnë paratë, sepse edhe paratë që vendosen për të shpërndar janë me limit, më duket janë me nga 40 milion lekë për ark, dhe 2 arka apo 3 arka që janë aty. Më pas rikthehesh nesër për të marrë pjesën tjetër të parave që ti nuk ke mundur ta tërheqësh kur i thon fjalës. Mirë. Shohim dhe tjetër informacion si përfundim përpara se ta mbyllim emisionin për ditën e sotme që ka të bëjë me stresin. Mbajtja e stresit dëmton shëndetin tuaj, prandaj duhet të filloni me patjetër të merrni masën në rast se vuani nga kjo lloj problematike. Nëse arrini të largoni menjëherë nga mendja e ngjarjes stresuese, do të bëni mirë shëndetit tuaj. Një studim i kryer nga Psychological Science ka zbuluar se njerëzit që mbajnë stresin, ata që thonë se i kanë akoma ndjesitë negative të një ngjarje stresuese dhe pas një dite, kanë më shumë probleme shëndetësore kronike 1 dekadë më vonë, pra plot 10 vjet. Shkencëtarët analizuan të dhënat e një studimi mbarkombëtar, ku janë pyetur më shumë se 1100 të rritur për ngjarjet stresuese që kishin përjetuar çdo ditë për 8 ditë radhazi. Këtu përfshin gjithçka, nga debatet me të tjerë deri tek problemet në punë, shtëpi ose shkollë. Pjesëmarrësit kategorizuan reagimet e tyre emocionale ndaj këtyre stresorëve në ato kohë dhe më vonë. Pas 10 vitesh pjesëmarrësit u pyetën për gjendjen shëndetësore dhe nëse vuani nga 26 sëmundjet kronike, si sëmundjet e zemrës, kanceri, çrregullimet autoimunitare, problemet me kockat e të tjerë. Pjesëmarrësit treguan gjithashtu se sa gjendja e tyre shëndetësore ndikonte në jetën e tyre të përditshme. Ata që kishin mbajtur stresin raportuan për gjendje të përkeqësuar shëndetësore. Rezultatet e këtij studimi sugjerojnë se mbajtja e stresit mund të jetë problematike për shëndetin, prandaj mësoni si të përballoni stresin dhe si t'i largoni menjëherë ngjarje stresuese nga mendja juaj për të parandaluar zhvillimin e këtyre problemeve dhe mbrojtur shëndetin në periudha hafatgjata, thot Harvard School, e cila ka kryer këtë lloj studimi të bërë publik tashmë për le të themi portalet shkencore që merren me këtë lloj çështje të problematikash. Ndërkohë kemi edhe 2 mesazhe në inboxin e telefonit, me mesazhet bëjmë dhe mbylljen e emisionit. Mirëmëngjes, sa për temën europianët mirë kanë, po le ta gjejnë gjuhën e përbashkët palët tona me kandidatë të rinj dhe jo me Lulin dhe Monën. Respekte edhe ju për ju që po na ndiqni. Ndërkohë kemi edhe një tjetër mesazh, mirëmëngjes, fshatin ton nuk e kujton njeri, nuk ka as shkollë dhe as kopësh, ngrihen fëmijët që në orën 6 për të shkuar në Velçan.
është gjyna për 8-9 fëmijë, mund të hapet edhe këtu në Losnik një kopësht, se gjë tjetër nuk bëjnë, vetëm dalin kur vijnë votat. Shtëpi më shtëpi. Fshati Losnik, pa kopësht. Gjithsesi, di që gjithashtu edhe në fshatin Zalltor shumë shpejt do të hapet kopshti, me çfarë më njoftuan, por le ta shohim pak edhe pjesën e Losnikut dhe le ta dërgojmë një, le të themi, mesazh edhe për këtë pjesë. Përshëndetje, europianët thonë diçka dhe flasin kundër opozitës, atëherë ata janë bashkëpunëtor me qeverinë për të mbrojtur krimin, edhe ju keni dhënë opinionin tuaj zotëri në lidhje me këtë pjesë. Gjithsesi, kemi ende, le të themi, mbase pak kohë për qoftë edhe për lexuar mesazhet që mund ta dërgoni, qoftë edhe për të na telefonuar. Kemi pasur një sër telefonatash të cilat në përgjithësi kanë raportuar problematikat përgjatë këtij emisioni. Ka pasur edhe komente dhe opinione rreth temës, por sigurisht edhe problematikat që lidheshin me rrugët në rodokal, me kanalizimet në Buçimas, me aplikimet për subvencionim nga banorët e Shpellës dhe rruga dhe problematika rrugës në Selic. Presim e telefonatën e fundit për sot. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Si jeni? Mirë, faleminderit, nga Vërdova ju marr. Si kalua zotëri? Të mora për një lajm të mirë. Na erdhën sot për na rregulluar dritat këtej nga Vërdova. Po ky është super lajm, kur i thon fjalën. Kështu që më vjen mirë për këtë gjë, edhe më vjen mirë shumë që ata na dëgjojnë dhe reagojnë. Falenderoj që e raportove, shpresoj shumë që kur të raportosh një problem tjetër, të zgjidhet brenda pak ditësh. Me kënaqësi sepse jo, për të mirë. Për të mirë, sigurisht që për të mirë. Gjithë të mirat dhe mirupafshim. Mirupafshim, gjithë të mirat. I tjetër lajmi mirë, fal komunikimit që bënë me qytetarët në këtë mëngjes, ose çdo ditë që kemi bërë në ditë të ndryshme dhe raportimeve që vinë në këtë emision mëngjesi, ka pasur një reagim nga ana e bashkisë dhe ka shkuar në Vërdovë për të rregulluar problematikën e ndriçimit rrugor. Kështu që në këtë rast është edhe për të falendëruar ndërmarrja e punëve publike. Alo. Po mirëmëngjes. Alo. Po të dëgjoj. Alo, ti jam nga largu, ti shumë erdhën evropian kunda opozitës. Që flasë shumë ti. Po mirë, këta kur ikëm 400.000 shqiptarë, pse s'folën ka? Tani, mos më pyet mua për këtë gjë, se nuk t'japun dot përgjigje për europianët. Është thjesht një temë e hedhur që mund ta komentoni si pas dëshirës tuaje. Je gazetari vjetër? Unë jam gazetari vjetër. Unë 8 vjet kam që punoj, mos se quaj veten gazetar të vjetër. Pse, ata tjerë, çfarë kanë ata? Mirë, më dëgjoa, unë të klani të kata. A i vitë ka? Po mirë në rregull, unë nuk jam këtu për të komentuar ngjarjet, unë jam këtu për të pritur opinionet tuaja. Unë lexova aty kundra, që thotë po kur unë bollë të Shqipëria të kanabis, pse s'folen edhe? Pranetëm se jeme përvoj gazetar, se unë shikoj, se unë thash plas nga largë, unë plas nga Bogradeci. Po pra, e kuptova. E kuptoj, se të shikoj, pranetëm, që nuk është problemi ndërkombëtarëve, është problemi jonare. Se atyre si bëhet vonë fare. Jo, se ndërkombëtarët nuk është se thanë ata kërtasin dhe ikin. Tani ne e dim shumë mirë, po ta mbash mend, edhe kur Partia Socialiste ka bojkotuar parlamentin për 6 muaj, ndërkombëtarët kanë thënë dialogoni dhe ktheuni në kuvend edhe për Partinë Socialiste në atë kohë. Të njëjtën gjë sigurisht do ta thonë dhe tani ata. Dialogoni, uluni dhe gjeni zgjidhjen politike, se nuk është zgjidhje djegja e mandateve dhe dalja në rrugë. Unë jam kundra opozitës që iku nga parlamenti, se na përfaqëson ne ajo. Po pra, sepse edhe opozita është votuar për bërë opozitë. Jam kundra asaj. Sepse kush do përfaqësoj popullin opozitar tani? Jam kundra asaj. Po jam dhe kundra ndërkombëtarëve. Ndërkombëtar ata rrin, thënë i llafe kërcasin iki. E kuptoj. Ore, tha një llafe Rama, kur zjen nga ka lartë, shqelma do janë gomartë. Gomartë është populli. Po populli gjithmonë e ka ngrënë tu tek ne, nuk është e parë, kështu që. Prandaj, më mësoj që jam gazetari i ri, se unë kam ja 8 vjet që të shikoj ty. E kuptoj. Mirë, unë të falenderoj shumë që më ndjek. Te News 24, po nga i vitë kanë, sa kanë dalë nga përbangat e shkollës. Gjithsecili ka eksperiencë me vetë. Një minutë, unë shikoj stacionet private, shikoj Juve, shikoj Shkodër,
shikoj Vlorën, shikoj Beratin, edhe i vere gazetarët e këtyre lokaleve janë më të përgatitur se ato. Ka një gazetare Apollonia, që ati jemi, po shumë e përgatitur, dhe i kthem përgjigje tamam. Që gazetar ko doshër, thua ti që vesa me i partijere. Si do ta? Si do? E kuptoj. Si do ta? Ne mundohemi bëjmë sa mundemi kur i thon fjalës dhe me mundësitë që kemi dhe ato se çfarë. Se diti kush janë? Gazetar kote. Sigurisht e dim, por nuk kam ja ti e shehente. Ne nuk shikojmë e shehente, ne nuk shikojmë fare se na myti. Klani me një, Top Channel me një, News 24 me një. Po shikojmë gjë, po të parë ju keni një të mirë si televizion, që nuk jep një shpesh filma shqiptarë se mësum për menç ata. E kuptoj. Mi mund të falenderoj shumë që na ndjek në fakt. Faleminderit për çdo dorë. Jo tek ne është për të qarë, është për të qarë. Ashtu është për të qarë. Unë shikoj të Shkodra se e këngë. Unë jam nga Myzeqeja, Shqipër, Myzeqeja, po s'po ta vëm emrin e qytet, jam nga Fieri. Fieri. Po shikoj e kënaqem. Shikoj tek ju filma. 1-2 hap Olga nga qyteti. Me çdo 5 stacione një film. Fillon i jep këto analistët, që analistët dhuati. Për ne më mësoj mu jam gazetar i ri, se ke 8 vjetë dhe ke halalat të gjemerë. Okej, e pranoj lapsusin atër. Jo, e ke halat se shikojnë, se që të shikojnë, raj unën, që të shikojnë, s'mari vesh, raj tyshin, Gjermanët. Jo i shikojnë. Ja ti ta mam thua. Edhe në Evropianët kundra opozitës, ta mam teme lirës. Ose njeri nga ajo që tha, merdhën dritat. Pse ku ishe 1900-ën, sa kishe pa dritat ta? Kishën gogja ditë. Ose i për rrugën. Të mami theti do vejnë 2 kamionat qakulli. Po qakullin e merë shiuar, që të bëj qakulli. Më millerë me palë sa me qakulli. Ju i kap një temat e njerëzve, të mam. E upte. Të mami thua ti. To i them kryetarit bashkisë. Mirë zotri, unë të falenderoj që më telefonove, falenderit dhe që në ndjek, do të jemi besoj dhe të tjera në emision. Gjithë mira, falenderit, shëndet keni edhe juve. Mirë ishim me telefonatën e fundit, goxha simpatik, zotria nga Fieri që në telefonoj, gjithsesi, unë i falenderoj të gjitha ata që në fakt në ndjekin dhe bëjmë pjesë emisionit tonë të mëngjesit, dhe jo vetëm, por qëndrojmë programacionin e televizionit sot 7 në të gjitha orët në vazhdim. Falenderit që qëndruat dhe me ne sot, bashkë do të takojmë sërish sot në mbrëmje. Në emisionin TOK do të flasim më tej pak edhe për opozitën. Kështu që na ndiqni sot në orën 19:30 pas edicionit lajmeve. Bashkë në këtu takohemi të hënën në mëngjes në këtë emision sërish, duke shpresuar se do të kaloni fundjavë sa më të këndshme. Mirupafshim.